Një pjesë e lumit Lukac në Gjakovë vazhdon të mbetet i ndotër nga sasi të mëdha mbeturinash, të cilat janë grumbulluar që nga vërshimet të mëdha të muajit janar. Gjendja po shqetëson banorët që jetojnë pranë lumit, të cilët ankohen për erën e rënd, praninë e insekteve dhe zvaranikëve, si dhe mungesën e intervenimit institucional për pastrimin e zonës. Ma sporti është erat e mëdhaja që po janë, plus është për zvaranikëve, insekteve, dhe më thonë edhe Shqipërshin i vetë ju qërë që pese ka pas vërshime, këto së arë kush as me në këshyrë, mo. As në ka bot dëm, as në ka bot dëm, së arë kush me këshyrë këtë pjesë. Dhe më thonë pe ju se të kënëja se këshyrë kush këtë pjesë. Këta kujshit e kanë të njëtin shqetësim, po unë e kam dyqysh ma shumë se qëtu pëmë që në ra, pe vërshimeve, në ra në nojë dhe nuk i bardë mbeturinat. Mbeturinat ju në mjetë këtë të pëmë. Hamza thot se banorët dikur kanë tentuar ta pastrojnë vetë lumin, por pas gjobave të shqiptuara nga inspektoriati, ata nuk guxojnë më të ndërhyjnë. Ma herët e pastrojshin vetë, po inspektoriati na ka denu këtë kujshin, sidomos të këtu, agjën që ka, djallën e tij na ka denu se ka konë të i pastru mbeturinat pe ujit, të i hek, të i qitë knejna, këtë knejna këta ka fotografu dikush edhe më kanon inspektorat e ka denu. Edhe tash në s'kem guximin as me prek, kur gjohesh këto puna e denimeve. Banorët kanë kërkuar vazhdimisht nga institucionet që të ndërmarrin masa për pastrimin e lumit dhe rregullimin e rrjedhës së tij, por sipas tyre deri më tani nuk kanë pasur veprime konkrete. Na kena bërë kërkesë për me kalu llotot, ishin llotot 2 dhe 3 për mu vazhdu me hap lumej. E kam bërë kërkesë, kam bërë nënshkrimet, ja kam jap kryetarit degës këtu në mallës tonë, po nuk u ndërmirë kur gjë heq. Na kena unë për vete folje që letëm vjen deti afër shtëpisë, letëm vetëm pastrohet ky vend. Letëm pastrohet, letë kam hapësi me qenë drejtoren me morë një ajtë pastër. Ata kërkojnë nga autoritetet që sa më parë të largojnë mbeturinat e grumbulluara dhe të gjejnë zgjidhje për derdhjen e ujrave të zeza.